Să eu пальцем видео то на, чтоб не бутоны subscribe. Diku, në një fermë të vjetër, jetonte një familje Rosash. Dhe mama Rosa ishte ulur në një tuf vezësh të reja. Një mëngjes të këndshëm, vezët filluan të çajshin një nga një. Dhe prej tyre nxirrnin kokën dida të lezetshme e kurioze. Por një vezë, ajo më e madhja fare, nuk jepte asnjë shenjë. Më duket se pas kemi një gjumash midis nesh, duhet të presim edhe pak. Mendoi mama Rosa dhe vendosi ta ngrohe edhe një ditë atë vezë. Dhe vërtet, të nesërmen veza çeli dhe prej saj doli një bib, ose më mirë një rosak. Një ros e çuditshme, me pendë gri, më i madh se bibat të tjera dhe me qafë më të gjatë. Rosat u rritën shpejt, por mama Rosa kishte një shqetësim të fshehtë. Unë nuk mund ta kuptoj se si kjo rozë mund të jetë një nga vezët e mia. Mendonte herë ajo me vete. E porosaku gri në siguri nuk ishte i bukur. Dhe duke qenë se hante shumë më tepër se vëllezërit e tij, po rriti shumë më shpejt. Me kalimin e ditëve, porosaku i gjerë bëhej gjithnjë më i pakënaqur. Vëllezëri dhe motrat e tij nuk e donin. Nuk luanin me të. I saj shumë tuar. Do të na bëjë një nder shumë të madh po të largohesh prej nesh. Silluni mirë, është vëllai juaj. I qortonte mama Rosa të tjerët. Ai ndiej i trushtuar dhe i vetmuar, ndërsa mama Rosa bënte çmos për ta ngushëlluar. Ai qante fshehur azi. E ndjente se askush nuk e donte. Askush nuk më do, të gjithë më ngacmojnë, përse jam ndryshe nga vëllezërit e mi, duhet të largohem pa tjetër. Thoshte Rosaku i mërzitur. Pastaj një ditë, në lindjen e diellit, ai iku nga obori i fermës. U ndal në një peg dhe filloi të pyeste të gjithë zogjtë e tjerë. A keni parë në një rosak si unë? A njihni në një rosak me pengri si të mjatë? Ne nuk njohim një rosak ashtu shëmtuar sa ti. Një ditë, udhëtimet e tij e çuan pranë vilës së një fshatareje të vjetër. Duke menduar se ai ishte një pat e ndacake, ajo e kapi. Do ta vendos në kasolle. Shpresoj të jetë femër dhe të bëj shumë bezë. Tha fshatarja, shikimi i së cilës ishte i dobët. Por Rosaku i shumtuar nuk bëri asnjë vezë të vetme. Pula e ngacmonte herë. Edhe Macja një ditë i tha: Shpresoj që gruaja të të gatuaj dhe pastaj unë të t'i lëpik kockat. Rosaku i shumtuar u trëmbaj shumë sa i humbi oreksi. Një natë, duke gjetur derën e kasollës së hapur, ai u aratis edhe nga fshatarja. Edhe një herë tjetër, ai ishte krejt i vetëm. Iku sa mundi dhe në të gdhirë u gjen në një shtrat të trash me kallamishte. Nëse askush nuk më do, unë do të fshihem këtu përgjithmonë. Një ditë, në lindjen e diellit, ai pa një fluturim zogjsh të bukur, të bardhë, me qafë të gjatë të hollë, sqep të verë dhe krah të mëdhenj. Ato po migronin për në jug. Ah, sikur të mundem të dukem si ata, qoftë edhe vetëm për një ditë, tha Rosaku me admirim. Erdhi dimri dhe uji në shtratin e kallamishteve filloi të ngrinte. Rosaku i varfër u largua nga strehëza e tij për të kërkuar ushqim në dëbor. Pasi kishte ecur, a i ra i raskapitur në tokë. Por një fermer e gjeti dhe e mori me vete. Do t'a qoj në shtëpi të fëmijët të mi. Ata do të kujtesen për të. I mjeri, ka ngrirë nga i ftohti. Por Rosakun u kujdesën plot dashurinë në shtëpinë e fermerit. Në këtë mënyrë, a i ishte në gjendje të mbijeton të dimit të ftohti të hidhur. Me gjitha të, në prandera a ishte rritur aq shumë sa fermeri vendosi. Do t'a liroj pranë pellgut. Është koha për të fluturuar tani më redjalosh, tha fermeri. Në atë kohë, në liqen fluturoi një tufë me mjelma. Rosaku
i pa dhe mendoi i trishtuar. Unë e di që jam një shumtuar, ndaj duhet të largohem. Po kur uli kokën, pa të reflektuar në liçenin, nga ato të tufës që sa po kishë zbritur. Si ka mundi që qënë ka afruar kaq shumë? Mendoi Rosaku me vete, dhe kërceu më tutje. Por edhe Milmja që reflektoi në liçen kërceu gjithashtu. Lëvizi kokën Rosaku dhe pa që dhe reflektimi e lëvizi kokën. Lojën në ujë, ja ndërpreu njëra nga mjelma. Ne jemi mjelma si ti, ku ishe fshehur? Është një histori shumë gjatë. Ai e kuptoi që po ndodhte. Ai nuk ishte një rosak i çuditshëm dhe i shëmtuar. Ishte një mjelmë e bukur, si tufa që sapo kishte zbritur në liçen. Tashmë, ai u bashkua tufës tepër i lumtur, që mundi të bënte miq. Dhe arrit të njihte veten.